Përshëndetje edhe për juve në studio dhe për gjithë shikuesit e televizionit Dugagjini, ashtu si shte edhe ty, gjendemi këtu në fshatin Bajqin, ku një ditë më herët familja Gashi ka marrë lajmin se një i afër të tyre ka ndëruar jetë në vendin e Shenjtë, të quajtur Mekë. Megjithatë, se si ka ardhur deri tek vdekja e zotit Gashi dhe si e kanë marrë lajmin familjarët e tij, unë pranë vetes kam djalin e zotit Muharrem Gashi, i cili do të na tregoj pak më shumë në lidhje me këto detaje. Nderuar fillimisht, ngushëllime për vdekjen e prindit dhe faleminderit që pranuat të jap një intervistë për televizionin tonë. Faleminderit për juve. Faleminderit që keni ardhur. A mundi me na tregu se nga kush e keni marrë lajmin lidhur me vdekjen e babait tuaj dhe kur? Na lajmin e kemi marrë dje. E kemi marrë lajmin nga Bashkësia Islame, dhe më thonë nga përfaqësuesi i Bashkësisë Islame këtu në PDU, që gjendet në Haxh, Xhevdet Maçastina. A kanë dhënë ndonjë arsye se cila kanë qenë shkaqet të cilat kanë çuar deri tek vdekja e prindit tuaj? Dhe me tash nuk ka një arsye të caktuar, po kjo është vdekje natyrshme, ne nuk kemi kufar dëshimin kurrë. Është vdekje natyrshme, edhe çikash. A ka pas prindi juaj ndonjë shqetësim shëndetësor më parë? Jo. Përpara s'ka qenë asnjëherë i smurt. Kur ka shku në Haxh, ka qenë shumë mirë. Një ditë para, ka qenë pak me frymarrje, ka pas problem. Ka ndërguar në spital, aty në spital një natë ka nejtë, nesëmërën ka dashë më liru, edhe ka ndërru jetë. A kine bisedu gjatë periudës sa ka qena i në Haxh, a ka pas në do një komunikim me juve sa i përket lidur këtyre shqecimeve? Po, kemi bisedu. Minimumi ka qenë 2-3 herë në ditje, kena pas kontakte me telefon, për mes rrjeteve sociale. Ka qenë shumë i mirë, ka qenë shumë i knaqën, edhe që ka qenë. Tha që ka qëndru një ditë atje në spital, çfarë i kanë thënë mjekët atë? I kanë thonë që e ki një lodhje edhe e ki një ftofje të vogël mushkri. Çka do me thonë për familjen e juaj vdekja e prindit juaj në Mekë? Për familjen tonë është një humbje shumë e madhe. Kemi humbë një njëri shumë madhe. Po vdekja e tina është një prej vdekje, do me thonë që një pak kush e përjetën. Është për një prej senëm që gjdo njeri prej shpisë tonë ka qef me përjetu vdekjen atje. A ka pas ndo një themi paranisjes, a ka pas ndo një dëshirë ti ndoshta se me mëzan deka në Mekë? Prindi jem ka mbeti jetim në moshën 15 vjeqare, prej asoj kohë ja ka fillu namazit edhe ka fol gjdo herë 5 vaktet. Edhe gjdo herë biseda tonë akur kanë qenë, o konë andra e tina jetësore për me shku me kry obligimin fetar në qave edhe për... A mund ishme nga të regu se është varros prindi atje apo kur pritet kryet varrimi? Po prindi o varros dje me namazin e jacis, mas namazit jacis o krytë ceremonia mërtore, pastaj o bërë varrimi qytetin e Mekës, pram, mas namazit jacis në bramë. A ka qenë do një familjar juaj e atje, apo ka shkuar vetë? Jo, prindi ka qenë veç vetë, pe i familjes nuk ka qenë asë kosh, por pës kanë qenë shokë dasha mirë, që kanë shku për të kryer obligimin fetarë. Nëse nuk gaboj, është si loj ceremonie në fej, kur një person vdes atje duhet dhe varroset atje. Me gjithat, a keni qenë pajtimit ju si familje që zoti Gashit varroset në Mekë, ndoshta keni pasur dëshirë të varrosni në fshatin e juaj? Po, ne kemi pasur dëshirë të aprujmë në vendlindje të varrosim, po është, do më thonë, është si ligjë, atje ka vdek, atje është varros. Ne kemi bisedua, po nuk është qenë mundur për me orën vendlidje për më varës. Inderu me dhe njerë ngushtime për prindin, falimderit shumë për intervjistën. Shumë falimderit e për juve. Atëherë, Erza dhe Lirik, po e kthej lindjen të kjo.